Kryeministri Rama lajmëron shkurtim drastik të dokumentave që u kërkojnë qytetarëve në zyrat e shtetit, bashkëpunim me opozitën për reformat. Presidenti Ilir Meta dekreton mbledhjen e parlamentit të ri në datën 9 shtator, seanca e parë do të bëjë verifikimin e mandateve të deputetëve. Shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini deklaron se Ballkani nuk është obor i BE-s, por është Europë, integrimi i rajonit prioritet i Brukselit. Korea e Veriut lëshon raketën që fluturon mbi Japoni, alarmohet Tokyo, ky është kërcënimi më i rënd. Trump paralajmëron Penjanin, çdo opcion mbi tavolinë. 3 persona plagosen në qendrën e Sarandës për plasja me armë pas një konflikti në një lokal nate, 2 persona ndodhen në gjendje të rëndë, dërgohen në Tiranë. Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Vizion Plus. Në mbledhjen e parë të qeverisë së re në Vlorë, kryeministri Rama u ka bërë të qartë ministrave se betejë kryesore do të jetë me burokracinë. Dokumentet që u kërkojnë qytetarëve në zyrat e shtetit, sipas tij, do të pësojnë shkurtim drastik. Kryeministri u shpreh i hapur të bashkëpunojë me opozitën, por refuzoi kërkesën e Bashës për ndryshim të hartës territoriale. Në fund të këtij viti, të gjitha ministrit do të kenë gati listën e dokumentave që nuk do të kërkohen më qytetarëve. Kryeministri Edi Rama ka zbardhur një prej vendimeve të mbledhjes së parë të qeverisë që po mbahet në parkun kombëtar të Llogaras. Të gjithë ministrat do të fillojnë me një herë punën me një grup ekspertësh dhe deri në fund të këtij viti, pra përgatitjet vitit tjetër buxhetor, do të vinë me propozim për të pasur numrin më të ulët të dokumentave që një ministri lëshon për qytetarët. Gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët, Edi Rama ka përsëritur vullnetin për më pak administrate shërbime më cilësore për qytetarët, reformë që do të prek edhe 61 bashkitë e vendit. E në këtë kontekst, Rama ka hedhur poshtë kërkesën e liderit të opozitës Lulzim Basha për ndryshimin e hartës territoriale. Rama ka sqaruar se çështja është diskutuar në takimet e majit me kreun e PD-s Basha, por këndvështrimet e dy politikanëve për këtë çështje janë të kundërta. Socialistët synojnë zvoglimin e numrit bashkive, ndërsa demokratët kërkojnë shtimin e tyre. Kemi mosdakordsi të plotë, kanë folur me Lulzimin këtë pjesë, po aty kemi mosdakordsi të plotë sepse ata duan më shumë bashki. Kjo është nonsens. Por nëse kjo çështje ndan Ramën nga Basha, lideri i mazhorancës ka theksuar edhe një herë vullnetin për të zbatuar marrëveshjen e 18 majit, veçanërisht pikën që flet për takime një herë në 2 ose 3 muaj mes tij e kreut të PD-s. Ne besoj që nëse Lulzim Basha ka bërë një gjë që s'ka lidhje me tradhtinë dhe s'ka lidhje me dëmtimin e asetit të Partisë Demokratike, është pikërisht marrëveshja. Rama ka theksuar se mazhoranca ka vullnetin për të bashkëpunuar me opozitën, si PD ashtu edhe LSI, edhe pse sipas tij, Lëvizja Socialiste për Integrim është në opozitë vetëm nga halli. Nuk zgjodhi të ishte në opozitë për arsye mos përputhjesh të natyrës programore apo ideve, por shkoi në opozitë si rezultat i gabimeve trashanike, strategjike të veta. Rama ka sqaruar edhe mungesën e Sajmir Tahirit në qeveri. Nuk është që qeveria, patëm kundërshtimin tim, është seleksioni i atyre që do hyjnë fushë dhe tjerët janë në stol. Sepse ne kemi nevojë shumë të madhe që të kemi shumë fort të 3 komponentët, edhe partinë, edhe grupin, edhe qeverinë. Kryeministri Edi Rama ka përsëritur se ministrat e kabinetit të rinj nuk do të jenë të palëvizshëm, e qëndrimi i tyre në detyrë do të varet vetëm nga rezultati. Parlamenti i dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit do të mblidhet në datën 9 shtator. Thirrja e tij është dekretuar nga presidenti Ilir Meta. Në seancën e parë pritet të bëhet verifikimi i mandateve e më pas do të vijohet me betimin e qeverisë. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka shpallur datën për mbledhjen e parlamentit të ri. Kreu i shtetit ka dekretuar datën 9 shtator, e cila shënon mbarimin e mandatit të parlamentit aktual për mbledhjen e deputetëve të rinj.
Seanca do të zhvillohet ditën e shtunë në orën 10, duke i hapur kështu rrugë nisjes së legjislaturës së 9. Sipas rregullores së Parlamentit në datën 9 shtatore, vetmja detyrë e deputetëve është ngritja e komisionit për verifikimin e mandateve, i cili ka 2 ditë afat për të verifikuar mandatet e deputetëve të rinj. Në seancën pasardhëse deputetët bëjnë betimin dhe zgjedhin kryetarin e kuvendit, i cili sipas vendimit të mazhorancës do të jetë Gramoz Ruçi. Ditën e konstituimit të Parlamentit, Presidenti i Republikës Meta dekreton Kryeministrin e Shqipërisë, Edi Ramën, i cili rikthehet në Parlament për të shpallur programin e qeverisë. Në 2013, debati për programin e qeverisë Rama ka zgjatur 2 ditë, e nëse edhe kësaj here do të ndiqet i njëjti skenar, në 15 shtator Shqipëria do të ketë në detyrë qeverinë e re. Kryebashkiaku Velia i takon drejtorët e shkollave, ambientet e nxënësve nuk do të kthehen në tregje. Unaza e madhe hapet në shtator, çliron trafikun. Stokolci Kalleshi nënshkrua një kontratë 3 vjeçare me ekipin turk të Osmanlispor, edhe Ledian Memushaj është bërë lojtar i Beneventos në Serie A. Vizion Plus.tv. Tashmë me një pamje krejt të re, më shumë interaktivitet, lehtësi përdorimi, informacion. Vizion Plus.tv do të jetë faqja ku do të informojeni mbi gjithçka ndodh në kohë reale, në vende në botë. Kliko Vizion Plus.tv. Hapësirë pafund, informimi dhe argëtimi. Ballkani është Europë dhe përbën prioritet për Brukselin. Deklarata u bën nga shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini në konferencën vjetore me ambasadorët e Bashkimit Evropian. Zyrtarja e lartë theksoi se liderët në vendet aspirante kanë treguar se mund të zgjidhin konfliktet dhe të kryejnë reformat integruese. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Federica Mogherini, e ka rënditur Ballkanin si prioritetin e 4 të BE-s, por jo më pak të rëndësishëm se të tjerët. Në fjalimin e saj në konferencën e ambasadorëve të BE-s për vitin 2017, Mogherini theksoi se Ballkani është në Europë. Ballkani është lagja jonë e afërt, por është një dosje që siç e dini mirë, mund të humbim shumë, por edhe mund të fitojmë shumë. Disa thonë se Ballkani është tobori i shtëpisë, nuk është ashtu. Ballkani është Europa. Sa herë dëgjoj fjalën rruga drejt Europës mërzitem shumë, sepse ajo është Europa e ne e shohim qartë këtë sidomos kur bëhet fjalë për sfidat e sigurisë, rrugën e migracionit apo kur bëhet fjalë për investime ekonomike e shumë të tjera. Shefja e diplomacisë europiane vuri në dukje se liderët në Ballkan e kanë treguar hapur në momente të ndryshme, gatishmërinë dhe aftësinë për të zgjidhur konfliktet dhe për të ecur drejt rrugës së integrimit. Këtë vit kemi parë që tensioni në Ballkan janë shqetësuese në momente të ndryshme në shtete të ndryshme. Ne patëm disa momente krize, por në fund të ditës, partnerët tanë në Ballkan kanë gjithmonë gatishmërinë e tyre dhe aftësinë për të përparuar në rrugën drejt BE-s. Edhe pse? Sepse unë besoj se popullsia e re e Ballkanit po kërkon arsye dhe udhëheqësit e tyre janë në dieni për këtë. Mund të jetë e vështirë, mund të jetë sfiduese, mund të jetë e dhimbshme kohë pas kohe për të punuar për pajtimin dhe marrëdhëniet e mira fqinjësore, por në fund të ditës, nëse është kjo ajo që njerëzit tuaj kërkojnë prej jush, kjo është ajo që ju i ofroni, e ne jemi atje për ta bërë këtë të mundur. Mogherini shpreson se në fund të këtij mandati, synon që të shohë hapa thelbësor për secilin nga partnerët e Ballkanit në rrugën e tyre drejt BE-s, edhe pse thekson se kjo rrugë nuk do të jetë as pak e lehtë. Dhe mendoj se mund të arrijmë qëllimin tonë që deri në fund të këtij mandati të shohim hapa thelbësor për secilin nga partnerët tanë të Ballkanit në rrugën e tyre drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. E kam thënë që ndonjëherë është më e lehtë të thuhet në rajon sesa në Bashkimin Evropian. Ne do të kemi punë për të bërë si brenda dhe jashtë BE-s, por mendoj se ky është një objektiv i mundshëm e shumë i nevojshëm për punën tonë në vitin në vijim. Shefja i diplomacisë europiane rikonfirmoi dhe takimin që pritet të organizojë në Bruksel mes presidentëve Vučić e Tačić për vijimin e dialogut Kosovë-Serbi. Konflikti në një lokal nate në Sarand degeneroi në përdorimin e armëve që shkaktuan 3 plagosur. 2 prej tyre u sollën me urgjencë në Tiranë ku ndodhen në gjendje të rëndë. Policia ka marrë dëshmitë e personelit lokalit, si dhe ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë. 3 persona mbetën të plagosur gjatë një përplasje me armë zjarri mëngjesin e kësaj të martën në qytetin e Sarandës. Sipas policisë, ngjarja ndodhi në një lokal nate në bulevardin qendror, ku në sherrin masiv u përfshin mbi 10 persona.
Këto janë pamjet pak qaste pas skrimit ku mbeti plagosur pronari i lokalit Fisnik Muça dhe 2 klientët Anton Shyti dhe Besi Xhafaj. Këta të fundit u dërguan me urgjencë drejt spitalit të traumës në kryeqytet, pasi ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore. Blut e qytetit bregdetar nuk japin shumë hollësira për ngjarjen e rëndë që tronditi Sarandën. Sipas dëshmitarëve, dyshohet se konflikti fillimisht ka nisur ndërmjet pronarit të lokalit dhe njërit prej klientëve të klubit të natës. Ata përdorën sende të forta e më pas dhe armët e zjarrit. Policia ka marrë në pyetje personelin e lokalit, si dhe ka sekuestruar dhe kamerat e sigurisë për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen në fjalë. Një aksident i rënd me pasojë vdekjen e një 76 vjeçari ndodhi mbrëmjen e së hënës në Lushnjë. Ngjarja sipas policisë ndodhi në fshatin Gurrës e Madhe. Nga hetimet e para rezulton se një zetor ka përplasur një motorciklet që drejtohej nga i moshuari. Goditja ishte aq e fortë sa 76 vjeçari ndroi jetë pa mbërritur në spital. Sipas policisë, shkaki i aksidentit mund të kenë qenë rruga e keqe dhe mungesa e ndriçimit. Drejtuesi i zetorit u shoqërua në komisariatin e policisë në Lushnjë për të sqaruar rrethanat e ngjarjes. Sipërmarrësit vlerësojnë vendimin e kryeministrit për krijimin e një ministrie që do të kujdeset për biznesin. Ata thonë se kjo është hera e parë që një strukturë do të merret posaçërisht me problemet e tyre, duke shmangur sorollatjet në 10 zyra e për më tepër pa gjetur zgjidhje. Komuniteti i biznesit e ka vlerësuar pozitivisht ngritjen e ministrisë për sipërmarrjen, e cila do të nisë funksionimin në qeverinë Rama 2. Kjo ishte edhe një kërkesë e shoqatave para zgjedhjeve parlamentare, që tashmë konsiderohet e plotësuar. Për bizneset, kjo strukturë duhet jetë avokate pa drejtësive, si dhe përfaqësuese e interesave të kompanive që operojnë në vend. Nuk e propozuam këtë gjë thjesht, domethënë për të thënë që kemi edhe në një ministër në qeveri. Po e bëm këtë sepse, si thash edhe më parë, pavarësisht përpjekjeve pozitive, biznesi ka qenë i allokatur në shumë dikastere, domethënë, në për komisione, mbërrithje sa një komision tjetër, Këshilli Ekonomik Kombëtar, këshilli i cili ka kryer absolutisht ka kryer misionin e vet, por përqendrimi në një institucion dhe tek një ministër, pra dhe një figurë antar i qeverisë, është absolutisht një perceptim më i drejtë, do të jetë avokati i sipërmarrjes private në qeveri. Diçka e re që është për tu parë se si do funksionoj, më përpara u fol që këto gjëra do shkonin në gjykatë administrative, por nuk është se kemi parë në efekt, në një gjykatë efektshme në këtë pjesë, kështu që ndoshta së bashku me një gjykatë administrative do plotësonin njëra tjetrën, nuk do ishte mirë që shteti të ankohej për shtetin vetëm, por që besoj se nuk do të vetëm ankesa për rastet pas zgjidhura, ndoshta do ketë edhe një nxitje për burokracia, për gjërat përgjigjet ngadalta ose përgjigjet vonuara ose pa kthyer siç kemi pasur dhe raste më parë. Ndërsa lidhur me reformën e institucioneve ku disa ministri shkrihen dhe bashkohen me të tjera, biznesi mbështeti dene një qeverie të vogël dhe më eficiente, por krijimi i disa mega ministrive kërkon njerëz profesionistë në sektor kyç, në mënyrë që të shmanget zgjidhja e çdo çështjeje vetëm nga ministri. Të shpresojmë që kjo mënyrë e reorganizimi do t'i japi më shumë rezultat sipërmarrjes dhe biznesit dhe ekonomisë sigurisht. Kjo simbolik, domethënë, kjo simbioze e ministrave me shumë portofole dhe e zëndës ministrave të fortë, ndoshta do të prodhojë një rezultat më të mirë për sipërmarrjen dhe për biznesin. Unë besoj shumë që ministrit nuk funksionojnë nga një person ministër, kushdo qoftë ky, qofse poshtë ti nuk janë në eficiencë zënës ministra, drejtorët e drejtorive, ministrat e drejtorit do shkurtohen. Patjetër që ministri sado javë të jetë do jetë e pamundur që të bëjë gjithë punët e grumbulluara në vite. Ministria e Sipërmarrjes do drejtohet nga Sonila Qato, aktualisht drejtore e Agjencisë së Pronave. Ngritja e kësaj ministrie erdhi si një nevojë pas dëgjesave që kryeministri pati në të gjithë vendin ku dominonin ankesat e bizneseve. Kryebashkiaku Velia i takoi drejtorët e shkollave me të cilët diskutoi përgatitjet për vitin e ri arsimor. Ai lajmëroi hapjen e segmentit të ri të unazës përpara nisjes së shkollës, çka do të çlirojë trafikun. Velia i theksoi se bashkia nuk do të lejojë që hapësirat e nxënësve të bëhen tregje. Segmenti unazës së re në pjesën jug-perëndimore të Tiranës do të jetë gati përpara nisjes së vitit të ri shkollor. Kryebashkiaku Velia i tha se ajo do të çlirojë trafikun që rëndohet pas mbarimit të sezonit veror. 2 ditë përpara hapjes së shkollës do të kemi hapjen e autostradës nga Selita në Lundër, pra nga kombinati ushqimor në Fark, në drejtim të Tegut. Sërish do të jetë një zhbllokim i trafikut, besoj, për atë zonë,
Ne do të kemi një sër ndërhyrjesh edhe tek rrethrotullimi i kombinatit ushqimor, siç e keni parë, projekti dhe këto janë ato golat që bëhen në momentin që qeveria është në tranzicion, qarë në disa vende për të qitur llamarina, për të qitur mish, për të pirë kafe në mes trafikut, i bëj thirrje që t'i mbyllin. Nëse nuk i mbyllin për një javë, do vi bashkia, do t'i saldoj, do t'i mbylli, po është e kot që ne bëjmë autostrada nëse secili e çan, edhe hyn e dalin makina. Është e kot që ne bëjmë unaza nëse secili e abuzon dhe vandalizon pronën publike dhe s'kemi për të pasur rritje trafikut sepse të gjitha këto nyje kthehen në pika tregtare ku prap trafiku është si të futesh pe në vrim të gjilpërës. Kjo është zgjedhje. Velia i foli dhe për situatën në shkolla, duke lajmëruar se nuk do të tolerohet që ambientet e tyre të shndrohen në tregje. Unë besoj që për ne tempulli është shkolla. Dhe nëse ka një arsye për të revoltuar është kur tempulli kthehet në pazar. Dhe nuk ka rëndësi çfarë besimi jemi, ke shkolla besojmë të gjithë. Dhe po them që nëse dhe Krishti u acarua me faktin që tempulli ishte kthyer në pazar, secili prej nesh duhet të acarohet me faktin që tempulli ynë, shkolla shqiptare, është kthyer në një treg. Kryebashkiaku tha se 3 shkollat e reja janë aktualisht gati për të pritur nxënësit, ndërkohë që 16 të tjera janë planifikuar të ndërtohen së shpejti. Regjistrimi në universitete nisi këtë të martë dhe ai duhet të mbyllet brenda 48 orëve. Pas këtij procesi, të rinj do të ndjekin lëvizjen e vijës së kuqe për të parë nëse krijohen vende të lira në degët e preferuara. Kam vetëm 48 orë kohë, ndaj fituesit e raundit të parë janë drejtuar universiteteve për të regjistruar. Në sekretaritë e fakulteteve nuk ka radhë as probleme me sistemin. Pas regjistrimit të studentëve të rinj, të dhënat kalojnë online, gjë që më vonë do të reflektohet në lëvizjen e vijës së kuqe. Fillimisht nisin me një shkruajtje detyrimit mandat pagesës te filialet e postës. Procesi ecën normalisht. Në momentin që aplikanti regjistrohet në sistem dhe manualisht, ka dhe një deklarat të personalizuar që del me emrin, orën dhe vendin ku regjistrohet dhe për gjithë çka veprime të administrimit ata janë të orientuar. Për shumë kandidat, ky është regjistrimi përfundimtar dhe tashmë presin vetëm fillimin e vitit akademik. Kam fituar gjuletërsinë në historinë dhe gjeografi te Fakulteti Histori Filologjisë. Këto ishin preferencat e para? Këto ishin preferencat e para bashkë me gjuhën angleze. Në gjeografi se kisha preferencën e tretë dhe më pëlqen kjo lëndë pasi dhe më doli. Sa deg keni kapur? Kisha kapur edhe dekat e juridikut në privat. Kam kapur edhe stomatologjinë në privat. Po juridikun e kam pasur gjithmonë dëshirë për ta kapur. E kam vendosur edhe këtu do jetë përfundimisht. Ndërsa të tjerë fitues, pas regjistrimit të detyruar të kësaj faze, thonë se do të ndjekin lëvizjet e listës për të parë nëse mund të arrijnë degët e preferuara. Drejtësia ishte e fundit në fakt që zgjodha. Edhe ishte preferenca e fundit? Po, ishte preferenca e fundit edhe e kisha të sigurt që do ta fitoja. Sa pikë keni marrë tek drejtësia? 999.2. Preferenca parë ka qenë farmacia. Po ta ndjekësh sistemin në ditën e vijim? Them se po. Faza e parë e këtij raundi regjistrimesh mbyllet pas ditën e së mërkurës. Më pas nisin 6 fazat e tjera 48 orëshe, të cilat u japin mundësi kandidatëve që aktualisht ndodhen poshtë vijës së kuqe. Ky raund regjistrimesh do të zgjasë deri në 11 shtator. Kandidatët që nuk janë regjistruar në këtë raund, apo ata që kërkojnë degë më të mira, në 15 shtator nisin aplikimet për fazën e dytë. Në Juglindje, banorët i marrin masat që në vjesht për sigurimin e druve të zjarrit, por kërkesa e lartë ka bërë që pyjet të shfrytëzohen në mënyrë abuzive, ndërsa autoritetet nuk po mundin dot të frenojnë fenomenin. Fenomeni i prerjes së paligjshme të pyjeve për dru zjarri vazhdon të jetë i përhapur gjerësisht në të gjithë rajonin juglindor. Edhe pse prej vitesh është kthyer në shqetësim, instancat përgjegjëse nuk kanë arritur ta shmangin shkatrimin e pyjeve. Ndërhyrje ka bërë vetëm policia e Rendit duke arrestuar shoferët. Policia e Komisariatit të Korçës ka intensifikuar punën në kuadër të paligjshmërisë, kryesisht në prerjet e paligjshme të pyjeve, në kontroll për kultivimin e lëndëve narkotike dhe aktivitetet tjera të paligjshme. Raste të prerjet paligjshme të pyjeve ka, për të cilat policia ka bërë konstatimet, verifikimet, shoqërimet e personave përgjegjës. 3 automjete me dru të sapo prerur bllokuan nga policia në afërsitë të zonës së Vidhkuqit. Personat përgjegjës u identifikuan dhe më pas është bërë shoqërimi nga ana e policisë.
Inspektoriati pyjor, brenda 3 muajve të fundit, ka sekuestruar 179 metër kub drut zjarri. Japonia ka kaluar orë tensionit e kësa një raket koreano-veriore kaloi mbi qiellin e saj, duke rënë më pas në oqeanin paqësor. Mira njerëz u urdhëruan të strehohen në vendet sigurta. Kërcënimi ka alarmuar të gjithë botën, ndërsa presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se çdo opsion tashmë është në tavolinë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka reaguar menjëherë ndaj lëshimit të raketës balistike të Koresë së Veriut mbi qiellin e Japonisë. Trump ka paralajmëruar se të gjitha opsionet kundër Koresë së Veriut janë në tavolinë. Të gjitha opsionet janë në tavolinë për diskutim. Bota e ka marrë mesazhin e fundit të Koresë së Veriut me zë të lartë dhe të qartë. Ky regjim ka sinjalizuar përçmim për fqinjet për gjithë anëtarët e Kombeve të Bashkuara dhe për standardet minimale të sjelljes së pranueshme ndërkombëtare. Korea e Veriut lëshoi raketën balistike mbi qiellin e Japonisë mëngjesin e kësaj të martë rreth orës 6 sipas orës lokale. Ajo kaloi mbi Japoni për rreth 15 minuta dhe më pas u nda në 3 pjesë përpara se të binte në oqeanin paqësor, rreth 1200 kilometra larg bregut japonez. Në një konferencë të jashtëzakonshme, zyrtar të lartë në Tokyo e dënuan ashpër lëshimin e raketës, duke thënë se ky është një kërcënim shumë serioz për Japoninë. Kryeministri japonez Shinzo Abe e ka cilësuar ngjarjen si një kërcënim serioz dhe teje të rëndë. Pas hedhjes së raketës, Abe zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump, kur anë dakord për mbajtjen e një mbledhjeje urgjente të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të rritur presionin ndaj Koresë së Veriut. Por në alarm është edhe Korea e Jugut. Në përgjigje kundër lëshimit të raketës, autoritetet urdhëruan në mëngjes një stërvitje për mbrojtje ndaj bombave. Ishte një test për aftësitë në rast emergjencash, si dhe për t'i demonstruar Koresë së Veriut fuqinë e Seulit. Nuk është hera e parë që Korea e Veriut hedh një raketë duke kërcënuar Japoninë, por rasti kësaj të martë vjen në një kohë tensionesh të mëdha, pas kërcënimeve të Penjanit për të hedhur raketa drejt ishullit amerikan të Guamit. Pak javë më parë, diktatori i vendit komunist, Kim Jong-un, kërcënoi se do të ndërmerrte sulme të pamëshirshme ndaj Amerikës. Gjendja e emergjencës nga uragani Harvey në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka kaluar. Ujërat kanë mbuluar rrugët dhe sheshet duke izoluar mijëra banor. Shumë prej tyre janë evakuuar, ndërkohë që autoritetet kanë premtuar ndihma në riparimin e dëmeve pas thujisë. Vetëm pak ditë nga stuhia e uraganit Harvey, mijëra njerëz vazhdojnë ende luftën për të mbijetuar përmbytjeve. Sasia e shirave në disa zona ka arritur në 1,50 cm. Pjesa më e madhe e rrugëve janë kthyer në lumej. Njerëzit dhe ekipet e shpëtimit mund të lëvizin vetëm përmes barkave ose helikopterëve. Të paktën 9 persona kanë humbur jetën. 6 prej tyre antar të së njëjtës familje. Mbi 3.000 të tjerë janë shpëtuar në Houston. Helikopterët e skuadrave të shpëtimit evakuan banorët nga terracat e pallateve dhe shtëpive, ndërsa qindra shtëpi janë mbuluar nga ujë. Mediat raportojnë se më shumë se 12.000 ushtarë civil janë aktivizuar për t'i ardhur në ndihmë forcave kombëtare në operacionet e kërkim shpëtimit. Deri më tani llogaritën të paktën 500.000 persona të prekur nga stuhia që solli uragani Harvey. Presidenti Donald Trump ka premtuar se do të ndërmarrë veprime të shpejta për t'i ardhur në ndihmë personave të prekur, edhe pse kjo mund të ketë një kosto të lartë. Madje ai pritet të vizitojë personalisht Teksasin këtë të martë, ndërsa ka aprovuar shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në Luzianë në fqinje. Osman Lispor është skuadra turke me të cilën Sokol Cikaleshi ka nënshkruar një kontratë 3 vjeçare. Sulmuesi kalon kështu nga Stambolli në kryeqytetin Ankara për një rrogë vjetore prej 850.000 eurosh, ndërkohë edhe Ledian Memushaj është bërë lojtari Beneventos në Serie A. Sokol Cikaleshi ka nënshkruar një kontratë të re dhe ka kaluar tek Osman Lispor në kryeqytetin turk Ankara, ndaj ka munguar në nisjen e grumbullimit të kontares. Media turke i ka bërë jehon kalimit të Osman Lispor për shumën e 2 milion eurove dhe për një pagesë të paktën 850.000 euro në vit pa premiet e mundshme. Klubi nga Ankaraja ka reaguar kështu në raport me rezultatet e dobta të skuadrës në 3 ndeshjet e para, ku ka marrë vetëm 1 pikë në transfertën kundër Kayserispor. Cikaleshi, pas huazimit të suksesshëm në fazën e 2 të sezonit që shkoi tek Akhisar Belediye, ku shënoi 7 gola, u rikthye në Stamboll te Medipol Başakşehir, por sërish nuk kishte vend për të, edhe për shkak të rritjes së konkurrencës në sulm, ku Vishçës dhe Adebayorit ju shtua italiani Napoleoni.
Me sa duket, kalimi në kryeqytet është edhe në terma financiar kontrata më e rëndësishme në karrierën e futbollistit Kavajas, që siguroi një 3 vjeçar me vlerë totale mbi 2.5 milion euro. Ndërkohë është mbyllur telenovela me Mushaj që kalon nga Pescara te Benevento për një total 1 milion euro. 200.000 kalojnë direkt, ndërkohë që 800.000 do të paguhen vitin e ardhshëm. Futbollisti u shpreh menjëherë pas nënshkrimit për mediat italiane se është i çliruar që më në fund u realizua kalimi te skuadra e Serie A. Mediat e kanë titulluar kalimin me fraza si Benevento mbërrin eksperti me Mushaj. Lojtari u shpreh gjithashtu se e njeh mirë trajnerin dhe nuk ka problem me skemat e tij taktike në mesfush. Te Pescara sipas tij asgjë nuk ishte funksionuar si duhet dhe për këtë i vinte keq. Një me Mushaj tashmë i çliruar dhe nga ana psikologjike, i vjen përshtatet edhe trajnerit Panucci në kombëtare për 2 ndeshjet e radhës. Të nderuar teleshikues, ndoqet lajmet e orës 15 në Vizion Plus, lajmet e radhës në orën 19. Deri atëherë ju ftoj të qëndroni me programin të vijim të Vizion Plus. Bashkë mirupafshim.